Ndërkohë që manovra të kësaj stërvitje të madhe Defender Europe 21 po zhvilloheshin në sheshin Nën Tereza, në sheshin përballë, në sheshin Skënderbej, por jo vetëm, kishte një tjetër zhvillim me shumë peshë, shumë interesant dhe natyrisht besojmë të ketë shumë impakt edhe në shoqëri dhe ndërgjegjësimin e saj. Një rast abuzimi të një të miture ka bërë që shoqëria civile kësaj radhe të reagojë po e themi agresivisht me një protestë masive e cila ditën e djeshme ushtri në kryeqytet dhe në Durrës. Megjithatë, për më shumë mbi dimensionet e kësaj proteste dhe diskutimin mbi të e mundësitë e mobilizimit, i diskutojmë sot me një nga aktivistët që ishte pjesë e protestës, Gresa Hasa. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Mirëmëngjes. Faleminderit që je këtë mëngjes këtu pas kësaj proteste dhe zoti Gëzim Tushi, mjeshtër i madh sociolog. Mirëmëngjes. Faleminderit që na bashkoheni gjithmonë me kontribute në diskutime të ndjeshme si këto. Faleminderit, patjetër është pjesë e obligimit jo vetëm profesional, por edhe si qytetar dhe si intelektual i këtij vendi për të dhënë kontribut. Faleminderit. Me konsideratën tuaj dua ta nis me Gresën për shkak të iniciativës së ndjeshme. Gresa, një protestë që bëri shumë zë, bëri shumë bujë edhe për shkak të ngjarjes së rëndë post të cilës vinte. Pse mendua të organizoheshit asisoj? Dua të them që kjo ishte, nuk ishte protesta e parë që ndodhi dje. Protesta e djeshme vjen në radhën e disa protestave që kanë nisur që të premte në qytetin e Rrëshenit, ku aktivistët nga Tirana, Lezhë, Rrësheni edhe zona tretë e përqark u mblodhën në Rrëshen, ku kishte ndodhur ngjarja. Bëhet fjalë për përdhunimin jo vetëm të një vajze të miture, edhe të një vajze tjetër. Të dyja vajzat ishin të mitura. Të dyja këto ngjarje kanë ndodhur në atë zonë dhe ne menduam që të bashkoheshim solidaritet dhe të shkonim në Rrëshen për t'i treguar vajzave se ne jemi këtu, se ato nuk janë vetëm, se trauma që u ka ndodhur, se krimi që u është bërë nuk u definon jetën, se ato janë të forta dhe se ato mund ta tejkalojnë këtë situatë. Normalisht ky është një problem që ne do ta zgjidhim kolektivisht, sepse ky nuk është problem individual. Kështu që protesta nisi në Rrëshen dhe më pas vazhdoi në Tiranë, ka vazhduar dje në mbrëmje edhe në Durrës dhe sot në orën 6 pasdite do të vazhdoi edhe në qytetin e Shkodrës. Le ta quajmë një maraton protestash. Reagimi tuaj ishte kolektiv dhe ishte për të përgëzuar, po iniciativa si lindi? Kush janë organizatorët e këtij rreshti protestash? Atëherë organizatorët janë kolektivi feminist. Kolektivi feminist është i përbër nga një grumbull aktivistësh feministe, qofshin pjesë e organizatave, lëvizjeve apo jo, të cilat janë bashkuar jo vetëm këtë herë, po edhe në situata të tjera të ngjashme, ku kanë kryer manifestime, protesta ose kanë zgjedhur që ta ngrenë zërin njëkohësisht bashkërisht me njëra tjetrën. Gresa, besoj se ambienti dhe situata ishte më delikate në Rrëshen, atje ku ngjarja kishte ndodhur vetëm pak orë më parë dhe ju zbarkuat me një protestë. Besoj se edhe sensibiliteti, edhe ndjeshmëria ishte më e madhe. Si u pritët atje? Protesta në Rrëshen ka qenë vërtet mbreslëndëse. Ka qenë një protestë masive, ku e përbër nga një grumbull të jetë i madh qytetarësh dhe qytetarësh, ka patur pjesëmarrje edhe nga qytetarët vendas dhe ç'është më e rëndësishme, familjarët e vajzës të mbjetuara seksuale kanë marshuar me ne bashkërisht. Solidaritet edhe nga familja. Ka qenë xhaxha i saj dhe kanë qenë të tjerë pjesëtarë të familjes. Kanë marshuar me ne, kanë bërë thirrje së bashku me ne. Protesta është pritur tej masë mirë. Normalisht Rrëshenit, sikurse shumë qytete tjera të Shqipërisë, është qytet të jetë patriarkal, ku hapësira publike është rezervuar ende vetëm për burrat dhe ku gruaja, si të thuash, është cënuar ose e ndaluar nga pjesëmarrja në hapësirën publike. Pavarësisht kësaj, gratë dhe vajzat e Rrëshenit na kanë bashkëshoqëruar edhe nga dritaret dhe balkonet e tyre dhe kanë përshtypën kjo ka qenë thyerja e parë drejt për drejt ndaj gjithë murit të madh patriarkal dhe konservator. Prandaj është një terren më sensibël, atë ku ju e nisët protestën me të drejtë simbolikisht. Zoti Tushi, para se të kalojmë tek analiza e fenomenit edhe të tjera produkte që dalin nga ngjarje të rënda si këto, tek akti i të protestuarit kësisoj nga gratë edhe vajzat tona, çfarë nënkupton kjo për shoqëri? Shoh, unë ndiem të them të vërtetën, jam ndier mirë nga që pasha të protestën, ishte një protestë e vërtetë, organizuar, kishte një shkak, kishte tamam një kasus belli për të dhënë një ton të fortë. Mua më bën përshtypje një gjë që nga lëvizja e djeshme dhe nga kjo që po thoshte Gresa, për këtë çështja është që ne zakonisht flasim për një lloj opinioni publik dhe themi opinioni publik reagoi kështu, opinioni mediatik, po të gjitha këto lloje të opinioneve, të reagimit nga shtëpia, të reagimit virtual nga televizioni etj. Janë virtuale, kurse dje ishte një reagim, ishte opinion qytetar. Nëse opinioni publik është abstrakt, është i pa identifikuar, është i pa numëruar, është i pa ndonjë impakt të drejtpërdrejt, kur kthehet nga opinion abstrakt publik në opinion konkret qytetar,
siç ndodhi dje, pra masa të mëdha grash, djemsh, vajzash në Rrëshen, djem Tiranë demonstruan në mënyrë shumë të fuqishme. Kjo do të thotë që kemi një lloj pjekurie. Në një farë mënyrë më duket që mbase ky rast i përdhunimit, ky një rast fatkeq, mund të kthehet të jap virtutet e veta dhe shoqëria civile të kaloj disa nga patologji, shoqëria civile shqiptare, të kaloj disa nga sëmundjet e saj endemike, disa nga patologjitë e saj, nga njëherë punon për bravura, nga njëherë, se që kanë ca rivalitetet e brëndshme. Të ditu duket si kur brezi ri po e bën transformimin, edhe në ideologjinë e protestuarit që ndoshta shpesh nuk e kemi besuar. Brezi ri po kupton një gjë që është shumë e rëndësishme, ajo çka i mungon shoqërisë shqiptare në mënyrë të dukshme, në mënyrë evidente, është mungesa e kapitalit social. Domethënë, ne të gjitha shpresat dhe besimet i kemi te shteti dhe kjo vjen nga e kaluara jon totalitariste kur i mendonim që shteti duhet zgjidhte gjithçka të njeriu që nga djepi deri në varr. Edhe kur përdhunohej dhe kur dhunohej dhe kur ishte pa punë dhe kur ja prishin shpinën e tjerë etj, gjithçka. Ky hipertrofizimi i shtetit, ky mëkat i madh i totalitarizmit na ka ardhur deri sot. Ne kemi nevojë që në vend të kësaj të prodhohet ajo që quhen në shoqërinë perëndimore kapital social. Është një term sociologjik, por do ta kthej me llafe të thjeshta. Kapital social do të thotë të bashkohen njerëzit rreth një kauze të caktuar duke qenë pa njohur me njëri tjetrin, siç ishin dje. Pra dje ata ishte një masë e madhe, se për pak thash turm, po ishte turm, se ishte tamam një masë e organizuar rreth një kauze konkrete dhe në këtë rast të bashkuar njerëzit në këtë mënyrë prodhojnë një kapital social që është një burim shumë i fortë, është një nga shtyllat e demokracisë. Pra, jo vetëm t'i kthejmë syt nga qeveria, po t'i kthejmë syt nga njëri tjetri. Dhe nëse ne do ta kthejmë të kulturën e kapitalit social, të bashkimit të njerëzve si qytetar, bashkë me njëri tjetrin, rreth kauzave të caktuara, dhe ishte ky rasti i përdhunimit të një vajze nga pesë maskarej, e rënd tjerë do kemi kauzat të tjera dhe kjo është një gjithë shumë e rëndësishme. Të rinjt, jam dakord, kanë filluar ta kuptojnë, të shtojnë besimin tek vete, tek opinioni qytetar, dhe këto janë lëvizje urbane shumë të fuqishme. Kam përshtypjen që mbase kjo ngjarje e djeshme dhe ky rast i reagimit të shoqërisë civile mund të jetë një pikëkthese për ta bërë shoqërinë civile të vërtet efektive, ndihmuese, një nga shtyllat kryesore të demokracisë. Edhe ndihmuese është që edhe një bresi juaj e lexon kësaj po Gresa. Dhe thoja që shoqëria civile është e vërtet, se varet se çfarë nënkuptojmë me shoqëri civile. Për të vazhduar, grumbullimi i djeshëm, masiviteti i djeshëm, është ndryshe nga shumë protestat të tjera të organizuara deri më sot, jo vetëm sepse ishte masiv, po sepse ishte organik, dhe sepse aty nuk ishte thjeshta aktor civil, nuk ishte vetëm organizata, shoqata, lëvizje, po kishte pikë së pari qytetare dhe qytetarë të lirë që u bën së bashku për të protestuar. Domethënë protesta e djeshme nuk është fort e ndryshme nga protesta që kanë ndodhur vjet në 5 qershor për një rast të ngjashëm, apo nga protestat studentore në dhjetor 2018, ku të gjithë studentët u bën bashk, pavarësisht organizatave studentore, lëvizjeve, për të kërkuar një të drejtë që e meritonin. E njëta gjë edhe dje. Por roli i shtetit duhet teksoj është i rëndësishëm, sepse shteti do duhet të jetë garanti kryesor që na siguron mbrojtje. Është shumë interesante. Duke ardhur nga një kaluar komuniste, thotë se brezi rin tashmë po mendon se edhe vetë mund të japë një kontribut qendror dhe ju e keni bërë, duke mos pasur gjitha pritshmëritë tek shteti. Patjetër, domethënë është shumë e rëndësishme që njerëzit të reagojnë, po të reagojnë pikërisht për ta shkundur shtetin, sepse ne kemi një shtet fantazm, ne kemi një shtet prej pambuku. Do më thënë arsyeja se pse përdhunimet ndodhin në masë, pse ekziston një dhunë kaq intensive ndaj vajzave dhe grave, është pikë së pari sepse shteti në cilin ne jetojmë dhe ku përkasim është i dështuar. Ne na mungon edukata seksuale në shkolla, na mungon informimi në lidhje me seksualitetin, në lidhje me të gjitha shtresat e dhunës, në lidhje me identitetin, me atë se kush jemi dhe cili është roli ynë në shoqëri. Do më thënë, kjo lloj mungese edukate bën që vajzat dhe djemt, për shembull, mes tyre të ekzistojnë disa dinamika toksike, ta shohin njëri tjetrin si armiq, po ne nuk kemi armiq me njëri tjetrin. Kjo është përpjekje për bashkë. Teksa Gresa ti flet me këtë bindje, besoj se bind këdo se keni atë pjekurinë edhe zërit edhe notës protestës që besoj do t'i shërbeshë qytetit shqiptare. Megjithatë u kritikua dhe bëri buj edhe mënyra se si u protestua ditën e djeshme. Ishin disa skena, njëra prej cilave një nga vajzat e rreshtit tuaj, nuk e di e identifikuar apo jo, vendosi të protestonte nudo për dhënë një simbolik mbi zërin e protestës.
së kësaj radhe. Po duhet të thoj diçka për këtë, sepse po ka patur shumë kritika, veçanërisht në rrjetet sociale, aty ku kritika gjithnjë ndodh në Shqipëri. Pikë së pari, gratë e din vetë se si protestojnë dhe se çfarë formë zgjedhin ato për të protestuar. Së dyti, mua më bën habi fakti se si trupi nudo, kur një grua zgjedh që të zhvishet dhe ta përdor trupin e saj për të protestuar, shokon, por nuk shokon për dhunimi. Nuk shokon kur trupat e grave vriten, kur trupat e grave përdhunohen, kur grave ju hiqet e drejta për të abortuar, apo kur trupi i grave shfrytëzohet nga një sistem patriarkal dhe konsumerist për t'i ofruar kësaj që në anglisht do e quani male gaze në televizor. Do më thënë, kur trupi i grave reklamohet si mish për top, për para publikut. E ndoshta, zoti Tushi e shpjegon më mirë këtë formë të shokuarit të opinionit publik nga këto dy realitete, njëra e dhimbshme e tjetra not proteste. Më fal, edhe nëse më lejoni të shtoj edhe diçka. Arsyeja se pse shokoi vajza dje e cila doli nuda për të protestuar është sepse në këtë rast trupi i saj ishte një trup politik, duke që i kundërvihet të gjithë sistemi dhune patriarkale, dhunë patriarkale dhe dhunë sistemore. Ndërkohë që ne jemi mësuar t'i shohim trupat e grave thjesht si objekte seksuale. E ditën e djeshme ishte një instrument proteste. Zoti Tushi, pse shokon e shfaqur kësaj dhe nuk shokon fenomeni që është më i përçudnuar dhe më i dhimbshëm se kaq? Tashti këto paradigmat kulturore që kemi ne trashëguar nga e kaluara dhe këto modelet që kemi ne kanë të bëjnë natyrisht trupin e njeriu të shpron private, spari. Pastaj është mund ta kthesh në pron publike, në kuptimin që e përdor për një lloj kauze të caktuar e vënë në funksion të saj. Çështja është që unë zakonisht nuk jam kundër modeleve, por i kam frikë shumë këto imitimet, nganjëherë këto imitimet mund të jenë të vërteta, nganjëherë bëjnë që sharake, nganjëherë ngjajnë të sforcuara. Domethënë me që e bën dikush e bëjmë dhe ne. Kështu unë mua më intereson kjo gjë. Rasti i që ka ndodhur, krimi seksual që ka ndodhur në mirë ditë në Rrëshen, është me të vërtet duhet kthehet në një pikë kthese. Më kujtohet rasti që ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Rosa Parks, me atë zezaken që nuk zbriti nga autobusi në dhjetor të vitit 1925 dhe bëri revolucion të madh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u bë kasus belli që u hoq ligji për diskriminimi për shkak të ngjyrës së lëkurës për zezakët. Pra jemi në momente të tilla kur mund të shfrytëzojmë jo si flak kashte, sepse ju e dini që ne kemi në natyrën tonë, sa do që themi ishte organizuar e tjere tjere, ne nuk e kemi atë vazhdimi kreshendo televizijeve të caktuara të cilat duhet jenë permanente, suksesive, të sostenuara, këngulse. Tani për të kthyer tek rasti pse duhet të them diçka për ngjarjen që ndodhi, unë mendoj që duhet jemi shumë të kujdesshëm dhe unë kam një vërejtje të përgjithshme nga mënyra se si po bëhet dikotomia dhe diagnostikimi i rastit të Rrëshenit. Pa diskutim, shikimi anës të përgjegjësive që ka shteti, që ka të kriminelve, dënimi kriminelve, janë pa diskutim, janë pasoja të pashmangshme. Mirë po ne meremi në mënyrë të njashme, kurse unë mendoj që kemi dy probleme, dhe problemi parë është ai që ka të bëjë me vajzën, me viktimën, e cila duhet mbrojtur dhe natyrisht po mbrohet, e cila duhet natyrisht së shfundi botës, është një krim i përbindshëm, makabër, i papërfytyrueshëm, kafshëror, bile nuk e di që kafshët mund bëjnë të tilla, se po e mendoja dje në shtëpi biologjikisht e bëjnë kafshët të gjë që kanë bërë ra 5 ditë, nuk e bëjnë kafshët të gjë. Pra imagjinoni, kemi ardhur nga bota e kafshëve dhe po hym në një shoqëri shtazësh, njerëz që bëjnë gjëra të përbindshme. Problemi ka dy anë. E para njëherë është çfarë duhet të bëjmë dhe cilat janë rrethanat që prodhojnë këtë lloj krimi seksual me fëmijët. Pse fëmijët janë pambrojtur? Pse ata joshen? Çfarë masa duhet të mbarim? Një lloj diagnostikimi diferencuar i problemit për ta parë në mënyrë dikotomike, edhe andej, edhe këtej është i domosdoshëm. Sepse problemi nuk është vetëm në një rrëmbal, dhe investimi duhet të jetë në të dyja drejtimet. Shikoni, në çdo ngjarje gjithmonë ka një qendrim të caktuar. Kë do vlerësojmë parandalimin, prevencën apo do merrem me riabilitimin. Së pari ne duhet të gjejmë, duhet merrem me prevencën. Dhe kjo do të thotë që ne kemi probleme që kanë të bëjnë me edukimin seksual të fëmijëve, kanë të bëjnë me ligjërimin që për seksualitetin e tyre, me faktin që në shkollat tona në dy institucione të sigurisë morale më të rëndësishme janë familja dhe shkolla, në të cilat akoma sistemi i komunikimit dhe ligjërimi për seksualitetin e fëmijëve është me stakato, është i qal, nuk është i vazhduar. Dhe kjo është rezultati i një paradigme të vjetër sipas së cilës për seksualitetin nuk duhet ligjëruar. Më lejoni ta theksoj, ka dy modele. Filozofi i shquar anglez Bertrand Russell Lordi thoshte që nuk duhet folur për seksualitetin me fëmijët para pubertetit.
para pjekuri seksuale. Në kone sot, që nga Michel Foucault, filozof I shquar, francez, psikolog dhe psikiatri I shquar, francez dhe deri në ditët tona, është thënë që duhet ligjëruar me fëmijët në të gjitha moshat në përputhje me moshën për seksualitetin e tyre, sepse kjo është mënyra kryesore. Ne duhet forcojmë digën tek fëmijët. Për t'i edukuar, për t'i edukuar dhe Foucault-ja I parafrohet më shumë realitetit ditëve tona, për të ngritur këtë digën mbrojtëse që ajo vajza dhe djali I ngacmuar seksualisht të kuptojë ç'është ngacmimi seksual, ç'a probleme ka seksualiteti I tij. Dhe jo vetëm kaq, po aty duhet I mësojmë si duhet të mbrohet, pse s'duhet t'i jap adresën, pse nuk duhet komunikojnë në rrjetet sociale. Si duhet mbi të gjitha kulturën e denoncimit të ngacmimit seksual tek fëmijët duhet ta kthejmë në një normë kushtetuese për fëmijët. Zoti Tushi, dhe unë besoj se ja vlen të më përforconi pikpyetjen time. Pra, jo të gjitha përgjegjësitë, fajet e akuzat duhen adresuar te institucioni I shkollës, pra institucioni arsimor, stafet pedagogjike, edhe e drejta që kërkohet nga shteti, edhe tek familja, ku është gjeneza për nga ku dalin këta fëmijë. Absolutisht institucioni parë I edukimit, aty ku formohet stofi edukativ, ku jepet njohuri për gjithçka. Unë nuk e di që ka nëjë komunikim më të ngrohtë, më të drejtë për drejtë, më kamaretesk, më të hapët, midis prindit dhe fëmijës në shtëpi, që është institucioni parë I edukimit, ku formohet thash ky stofi edukativ dhe I dyti është institucioni shkollës. Dhe qoftë se dhe kur flas për familjen kam parasysh të dyja palët, vajzën të mitur në abuzuar edhe ata djem, edhe ata janë djem në nësh. Pa diskutim dhe ata janë rritur me edukatë të cunguar. Ti jeni të sigurt që kur rritesh në një familje që është e çorganizuar. Shikoni, ne familja shqiptare duhet ta pranojmë dhe duhet ta pranojmë me krenari. Në përgjithësi familja shqiptare ka qenë familje etike, sidomos për mbrojtjen e fëmijëve. Unë ju garantoj, periudha e kaluar kam katër sa të duash dhe asnjë nuk e idolatrizon atë shoqëri të skaluar. Po, nëse ndalojmë në këtë dimension? Po në këtë dimension familja etike shqiptare ka pasur një kordon edukativ shumë të fortë dhe pa shenjtërimi i fëmijës ka qenë pa diskutim, ka pasur dhe atëherë raste, edhe të incestit, dhe të pedofilisë. Po kanë qenë shumë të ralla, sepse reagimi shoqëror ka qenë jashtëzakonshëm, nuk ka qenë puna të dënonte shtetit, Po një pedofil I asaj kohe ishte njëri me damb në jetën shoqërore që gati nuk duhet dilte më në jetë. Liberalizimi I seksualitetit në kohën e sotshme, që është element I modernitetit, I revolucionit seksual, që do ta përfshinte shoqërinë tonë, për fat të keq po shkarkohet mbi fëmijët. Kjo është e papranueshme. Ka shkëputur këtë kordon I cili ndoshta është momenti për tu ringjitur, dhe ndoshta këto reagime vinë në funksion të saj. Është të domosdoshme. Gresa, Zoti Tushi vuri në dukje një element që ne shkarkojmë energji të këqija në momente të tilla, pra reagojmë si shoqëri edhe me nisma si kjo e juaja dhe pastaj bijem në një heshtje letargjike deri në ngjarjen tjetër të dhimbshme. Si mendon Cilat duhet jenë instrumentat të cilat duhet I përdorni në vijimësi që kjo të kthehet në mobilitet, në kulturë? Kjo nuk është vërtet, sepse protesta ka një fillim dhe ka një fund. Do më thënë, shpesh herë kam vënë re se nga të rinjt kërkohet që të bëjnë revolucionin e masë, por revolucionin nuk mund të ndodhi ka shkollaj edhe me një fjalë goja. Protesta ka një fillim dhe ka një fund. Por te protestave që po ndodhin, ka një sër nismash të tjera që në fakt janë aty, janë aktuale, diskutohet për këto tema, flitet për këto tema, ka manifestime të tjera, ka lloj-lloj organizimi që mund t'i vinë ndihmë sidomos vajzave dhe grave. Vetëm së fundi me pyes sepse në identitetin e protesta nuk është I vetmi instrument për mobilitet dhe mendësi të ndryshuar. Protesta nuk është I vetmi mjet, por për shembull së fundmi së bashku me një shoqen time, kemi krijuar revistën Shota, që është revista e parë progresiste feministe në Shqipëri, qëllimi I cilës është që trajtojmë pikërisht çështjet e tilla, jo vetëm çështjet e dhunës dhe të seksualitetit, po edhe çështjet e tjera me rëndësi shoqërore. Pra ta shikojmë realitetin tonë nga filtrat feminist, sepse një gjë e tillë nuk ka ndodhur më herët, edhe teksa po flisin më herët edhe për familjen. Mendoj se familja tradicionale shqiptare është vatra e parë e dhunës, veçanërisht për vajzat, po edhe për gratë, sepse vajza së pari dhunohet në familjen e saj, ku trajtohet si pron, dhe më pas shpihet nga shtëpia e babait tek shtëpia e burrit. I transferohet pra prona nga një burr te një burr tjetër, i cili mendohet se mund të bëjë çdo doj me të. Dhe ne vajzat në familjen tradicionale patriarkale, vajza rritet dhe mësohet që të mos jetë kukulla e ipsenit. Kukull, po, mësohet të mos jetë e lirë, mësohet që të jetë, domethënë, të ul kokën, ne na thuhet të ulim kokën, të mos ngrem zërin, një vajzë e mirë është një vajzë e urtë. Po ndërkohë, domethënë, ka ardhur koha dhe sidomos
tashmë edhe me brezin e ri që dje ka qenë rrugëve duke protestuar, që ne vetë ju themi të gjithë vajzave dhe grave në Shqipëri, që një vajzë e mirë, një grua e mirë është në fakt një grua që rebelohet, është një grua që i thyen të gjitha tabut patriarkale, është një grua që e ngre zërin dhe proteston për të drejtat e saj. Se lirin, ne nuk do ta jap askush, lirin do ta fitojmë. Ndoshta jo domosdoshmërisht e rebeluar, por e ndërgjeshme për çfarë i takon. E ndërgjeshme dhe rebeluar, rebelimi nuk është Zoti Tushi, sindroma e pronësisë, nga njëri burr tek tjetri tha Gresa, ai bën këto vajza, sepse në këtë rast po flasim për një mitur, më fals për këto gra e këto femra që ta pranojnë dhunën si një normalitet. Pa diskutim, ne kemi një kornizë kulturore të trashëguar, tradicionale, patriarkale, maskiliste, paternaliste, e cila e ka kthyer në limf në shoqërinë tonë dominimin e meshkujve mbi femrave, të burrit mbi gruan, të vllajit mbi motrën, në të gjitha rastet në këtë linjën vertikale gjinore, dhe kjo ka sjell të kulturën e deformuar të inferioritetit të femrës. Kjo ka sjell konceptin e ndarjes dikotomike gjinore që mashkulli blerë me femrën duhet shumë kujdes. Dhe kjo ka bërë që edhe komunikimi me to të jetë shumë timid. Shikoni, ne familja dhe shkolla janë mëkatarët e parë për faktin që na ndodhin këto gjëra me fëmijët tanë që abuzohen seksualisht, sepse atyre ju mungon pikërisht një element shumë i rëndësishëm që s'kan nga ta marrin, duhet ta marrin nga familja. Prindrit, disa porosi për prindrit do ishë, fëmijët mbajni afër, ligjeroni me ta, flisni për të gjitha gjërat, nuk ka tabu me fëmijët, edukojni të mësojnë dignitetin e tyre, të mësojnë çështë seksualiteti tyre, që përfaqësojnë proceset biologike, që janë ngacmime dhe cilat janë tipologjitë e ngacmimeve. Denoncimi në moment, se fëmijët kanë frikë të denoncojnë dhe bjen në gratë, dhe e merë njëri e përdor, pasaj e i tjetrin me këto stratagemat e sotme digitale, e vënë në një rrjet suksesiv abuzimesh me meshkujt e tjerë, sikur se ndodhi me vajzën. Sikur, atëre, ne nuk i rim dot fëmijëve nga mbrapa, as vajzës, as djalit. Ajo që kemi në dorë që të krijojmë kulturën e personalitetit që ai të çmoj veten, dinjitetin e tij dhe ditë mbrohet nga të këqijat. As të këqijat nuk i shmangim dot. Jo ky shtet i butë prej pambuku që thot Gresa, po edhe ai shtet i me dhëm të hekurt i totalitarizmit nuk i kishte fuqinë ta ndiqte çdo individ nga mbrapa. Pra në një farë mënyrë ne kemi nevojë të forcojmë individin për të arritur këto gjëra. Komunikimi duhet bërë në shkollë. Kam një vërejtje duhet ta theksoj. Ju garantoj, po e them prapë, kam thënë para pak kohësh, në qoftë se do të bëjmë një investigim, se cili është niveli i kurrikulës të edukimit seksual në shkollat tona, ju garantoj që ai është defektoz. Për dy arsye. Së pari, sepse kurrikulat nuk janë precize, nuk janë tamam, mbushamendëse dhe argumentuese, dhe e dyta, karakteri timid i mësuesve. Një lloj moralistike e mësuesve për të mezi flasin me ambalazhe. Një autocensur që u bën fëmijëve. Që vjen nga hipokrizia e dikurshme shoqërisë shqiptare që për të ligjëruar për seksualitetin ka qenë me gjuhë të prerë. Dhe konsideron si çështje morale, domethënë mësuesi ose mësuesja që nuk flet hapët për çështjet e seksualitetit. Literaturës që ka para vetes. Dhe literaturës që ka dhe pastaj mund të thotë që merre lexojni vet. Këto duhen ka përzyer. Dhe unë ju garantoj është mirë dhe Ministria e Arsimit në këto situata një detyrë ka për mendimin tim në këto momente. Sot dhe jo më vonë të shikoj, të investigoj cili është niveli i mësimdhënies për kulturën e edukimit seksual të fëmijëve në shkollat tona. Pra, kurrikulat edhe forma pedagogjike e transmetuarit të fëmijëve. Besoj se ishin mesazhe me shumë vlerë, sidomos thënë nga ju, e në veshin tim, në syrin tim më mirëseardhura ishte fraza e djeshme e protestës eduko djalin tënd. Shumë e drejtë është. Përveç kësaj, roli i mekanizmave shtetëror mungon dhe ne kemi vënë në dukje shumë shpesh për hallkat e mosfunksionimit. Çfarë duhet bërë në mënyrë imediate përveç këtij misioni që u i vut Ministrisë së Arsimit? Shteti ka rolin e tij. Shteti vërtet nuk i ka është larguar nga jeta private e individit, sepse zjeruam lirinë e individit dhe kur zjerojmë lirinë e individit do të rrudhet atë. Por ama shteti jo vetëm si rojenate, që në kuptimin filozofik, por dhe si autoritet kryesor ka detyrën kryesore të marr masa për të ndëshkuar krimin. Duhet ripar, nuk e di, ka dy gjëra dhe mua unë duhet të theksoj. Kjo këmgullja për rolin e shtetit është e domosdoshme, por nga ana tjetër unë them që këto ditë ne po merrem me kriminalët, ata do dënohen, ata kanë bërë, po sa rëndësi ka, jemi post faktit. Çështja çfarë duhet bëjmë? Dhe analiza ime çon këtu, cilat janë këto rrethana që provojnë kaq shumë krim seksual mbi fëmijët, sepse që të ndryshojmë fenomenin duhet ndryshojmë rrethana, duhet diagnostikojmë rrethanat që e provojnë ato. Pra, duhet merremi me to dhe unë në këto momente mendoj që janë disa rrethana që kanë të bëjnë me faktin se si rriten fëmijët, si edukojmë fëmijët, si merremi me fëmijët, sa ligjërojmë me fëmijët. Pastaj duhet të kërkojmë dhe shtetit i cili duhet të rishikoj kodin penal. Shiko, unë jam partizan jo i tezës konservatore që thotë që krimi zhduket duke i vrarë kriminalët. Jo,
krimi, unë jam partizan I shoqërisë liberale, që krimi zbutet, nuk zhduket asnjëherë, duke u marrë me zbutjen e rrethanave që prodhojnë krimin. Pra, jo me kriminali nominal, nuk ka një çrëndësi, ata 5 do dënohen, por s'është ky problemi. Problemi për ne si shoqëri, pse kemi këtë nivel kaq të lartë të krimit të shoqërisë shqiptare? Pra, duke kuruar realitetin e absolutisht, kjo është. Gresa, ne bash do të ritakohemi me protesta tjera dhe tjetra është sot. Po, tjetra është sot në orën 6 pasdite në qytetin e Shkodrës. Vajzat dhe gratë atje janë duke organizuar gjithashtu në solidaritet, marrë shkase edhe nga gjithë protestat që kanë ndodhur në Shqipëri, po edhe në Kosovë, me qëra fjala. Protesta ka patur për të njëjtën arsye në Mitrovicë, në Prishtinë dhe në Pej. Gresa, më duhet të të falenderoj ty edhe të gjitha shoqet po I quajt rreshtit tënd për kontributin e kësaj natyre. Faleminderit që ishe sot këtu, zoti Tushi, faleminderit edhe njëherë për praninë tuaj të përhershme. Faleminderit.